Aí é tipo. Aí é que tá. Mirë mbrama Tetova, mirë mbrama Pollogu, mirë mbrama Shqiptar. Ju e dini para një kohë dikush pjeti këtu në shesha ka Bilalla, ka Alia, ka Bedej këtu. Sonde është nata më e bukur sepse e fituam gjithë të Pollogun, e fituam gjithë Maqedoninë. Bedeja kërkoi referendum, e fitoi. Atëherë, në Tetov kemi fituar me diferencë mbi 4.000 vota. Në zonën 6 i kemi fituar gjithë komunat, përveç Gostivari, ka tila kemi dhënë saqe për gjumat show. Dhe në Maqedoni, nivel nacional, me komune jemi 11 me 3 komuna. Me këshillat komunal kemi fituar në gjithë komuna. Sot jemi këtu bashkë me kryetarin arshëm të Rshëllinës, Blerim Sejdiu. Kryetarin arshëm të Bogovinë, sakto. Sejdiu, këtë Abazi. Kryetarin arshëm të Arcës, Rejti. Dhe kryetarin arshëm të Banicës, Edini. Shimo. Atëherë dhe njëherë falenderit gjithë qytetarëve të Maqedonisë për këtë votë që e dhanë, për të përzgjedhur kryetarët e tyre, kryetarët e komunave të cilët do t'u udhëheqin për 4 vite të ardhshme. Ne dolëm në këtë zgjedhje me kandidatët më të mirë dhe me programën më të mirë që e dhanë me konkursit. Falenderit. Ne dole me kandidatët më të mirë që kishim nga Likova deri në Strut, dole me programën më të mirë, dole me program që ofronte zgjidhje për problemet e qytetarëve, oponentët tanë në pamundësi dhe duke mos pasur program, duke mos pasur kandidat, dole me idenë e referendumit, dhe që nuk morën asnjë komunë, por ata dështuan edhe për listat për këshill. Prandaj, ne sot jemi këtu që garantojmë qytetarëve të gjithë komunave të cilët i kemi fituar dhe cilët kemi shkuar në balotazh, që edhe më tutje ne do të jemi këtu për t'i zgjidhur hallet e tyre, për t'i zgjidhur problemet e tyre, dhe sigurisht tash në palën tjetër duhet të mendojnë a do të kërkojnë zgjedhje parakoshme ose jo. Prandaj, nga nesër ne vazhdojmë me punë në komunën e Tetovës, nga nesër do të vazhdojmë me punë edhe në komuna tjera nga Tearca, Bogovina dhe gjithë komuna tjera, Zhëllina që i kemi fituar, dhe sigurisht që tani ma Pollogun, tani ma gjithë komunat të cilat kanë kandidat të Blenit, i pret një ardhmë e ndryshme. Falenderit dhe shikemi në fitoret e radhës.
Mimbrana Bogodina, Mimbrana Drvenica, Mimbrana Pologu, Mimbrana Shqiptaria. Prej kryetari e përmendi, prej nesër e tutje, ju siguroj se BDI nuk do të kërkoj më zgjedhje parakoshme. Ta dini, qeni sigur. Të dashur qytetar, falënderit nga zemra, ju që jeni sot të prezent këtu, falënderit nga zemra dhe mërgatës që e keni të flakt, forumin e gruas, forumin rinor. Ju këmtojmë lejmin se jo vetëm në Pollog, ashtu se që përmendi edhe më para kryetari, edhe në Çajir, edhe në gjithë komuna shqiptare, ne jemi fitues këtyre zgjedhjeve, fitues absolut. Falënderit nga zemra gjithëve, falënderit edhe njerëz. Zëlina ime që ju kam sot të prezent këtu, ju përshëndes nga zemra, nga thellësia e zemrës. Falënderit për këtë fitore historike. Falënderit. Mimbrana të nderuar, banor të Pollogut, pa mos e veçuar asnjërin komun, pasi që në të gjitha komunët na përfitojnë bindshëm. Unë sonte do t'ju falenderoj nga zemra gjithë banorët e Pollogut, në veçanti komunën time, komunën e të Acës, ku pas 22 vitesh në kërën qytetarëve, Zhelina, Bogodina, Kërvenica dhe gjithë nivelli republikan. Mos të haroj rinin në asnjë moment energjinë pozitive që në keni dhënë për zgjedhje, por në veçanti kam një përshëndetje jo vetëm nga zemra, por edhe nga shpirti, për mërgatën e cila zbriti në ditën e votimeve dhe e bori ndryshimin historik në Maqedoninë e Veriut. Unë ju falenderoj dhe gjithmonë ju ftoj që kështu jemi të bashkuar, një zë mu ashtu se kemi pasur fushatën dhe t'jemi sa më pozitiv, ju e dhatë besimin tuaj. Nga dita e nesërme, nga takon neve ta tregojmë vetë vetën ati ku do të qeverisim ne. Ju falënderit dhe shifin e vitarë të rrë. Hajde, të rrëvina. Mimbrana Pollogu, Mimbrana të dashur qytetarë. Faleminderit nga se cili që na keni mbështetur, që na keni përkrau. Faleminderit që treguat durim për këtë periudhë që nuk ndaloi mbështetja juaj nga secili. Faleminderimi i veçantë shkon për brezin e ri. Shpresoj dhe ju garantoj se ne nuk do u zhgënjejmë. Ne do e kthejmë imazhin Pollogut. Pollogu do reflektojnë në ditët e ardhshme. Shpresoj që ju nuk do jeni të zhgënjur. Faleminderit, se cili nuk kanë njerë. Faleminderit. Të nderuar banorët Pollogut, kjo fitore është mos e merituar, sepse kandidatët e Vlenit nuk zgjodhen kandidatët nga dëshirat e veta, por e pyetën popullin kush janë kandidatë më mirë nëpërmjet anketimeve. Dhe njeriu dhe liderët e Vlenit, atë që e bën pyetjen dhe populli nuk ka bën. Populli tha për këtë kandidat duhet jenë lider dhe ja dhan votë këtyre kandidatëve. Prandaj, falenderim të përzemër për të gjithë organizatorët. Ju falenderoj diasporën, veçanërisht për komunën e Përbenicës, për të cilën as nuk mbahet komuna e as nuk fitohet. Na prit të mbara, rreth populli shqiptar, rreth të gjithë. Falenderit.
ka ratë fejke. Të nderuar aktivist të Vlenit, nga Likova deri në Struk, lejoni se cilin ta përshëndes një nga një. Ju keni qenë ushtria e pafishme e fitores së madhe të 19 tetorit, që ne kemi bërë një fitore plebiscitare spektakulare nga Areqina, nga Qairi, nga Saraj, në Tetov, në Zhelin, në Tears, në Bogovin, në Berbenis, shumë shpejt edhe në Vrapqisht, vazhdojmë me Dibrën, Dollenin, Strugën dhe ne po dominojmë gjithandej. Urime të gjithve. Tu para vetës i kemi veç 6 krijetarë. Ta dini se ju jeni më meritorët për këtë fitore. Nuk ka kush që e mposht vullnetin e popullit. Nuk ka kush që e thirën këtë vullnet, dhe ne i premtuam në tubimin e fundit Aliut se do ta çojmë pension, edhe mbajtëm fjalën, bile edhe pensionin ja kemi rrit për 5.000 denar më shumë. Edhe njëherë i kërkoj ashtu si që zëtuam, të tret në Pako, edhe Aliu, edhe Arbeni, edhe Zjadini, bëhen bura dhe nga nesër ta dorëzojnë dërheqen. Populli kërkuan që populli të dalë në referendum dhe shqiptarët u përgjigjen me një zë. Dolën në referendum, i dhanë mbështetjen Vlenit dhe dënuan shpifjen, trillimin, mbashtrimin dhe tani ta mbajnë fjalën të gjithë në Pakon nesër dorë për dore të japën dorëheqje dhe të shkojnë pension. Ju falenderit. Natën e mirë.